me orën lokale amerikane, ora 17 me orën tonë të Tiranës, do t'jenë 3 orë intensive për kryeministrin Rama, I cili në New York, në Manhattan, në Broadway, Gotham Hall, sala e teatrit ku pritet të realizohet edhe takimi me shqiptarët, përveç se mbështetësve të tij ka gjetur dhe po pritet edhe me protesta jashtë dyerve të saj. Teksa ne do të kemi edhe pamje të drejtë për drejta nga protesta organizuar atje, por edhe pritjen që I rezervohet Ramës, ndajmë një bisedë dhe bëjmë një analizë paraprake me gazetarin dhe analistin Ben Andoni. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. O, përshëndetje, mirë se vjen. Kemi analizuar dhe kemi folur bashkë për shqiptarët që e pritën Ramën në Athinë, për shqiptarët në Milano dhe sot zhvendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga maji sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës 4-5 muaj kohë me jo pak zhvillime në mes, si shkon Rama sot në Amerikë, se ka qenë një ndër zërat më kritik kur vjen tek agjenda ndërkombëtare e Edi Ramës, sikur të mos mjaftojnë problemet që ka këtu, gjen kohë për të marrë edhe me hallet e shqiptarëve jashtë apo është fushat? Më duket se më shumë është zhvendosje vëmendje. Dhe është zoti Rama është taktikisht shumë I zotit për sa I përket estetikës së gjithë zhvillimeve që bën. Jo thjesht në mënyrën si organizon dhe në mendimin tim që organizimet e tij janë të patmeta. Por në momentin që publiku ka realisht interes për gjëra shumë pikante, dhe mua më vjen mirë që I ka nisur një fushat të re për informalitetin, një fushat e nisur dhe rinisur disa herë në vendin tonë, gjen një moment për të zhvendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që ka qenë momenti më I mirë për të, po vendosem një moment në të themi në kupusët e ti, përsa I përket zhvendosjes së vëmendjes, për një farë mënyrë edhe për të paraqitur, sidomos mbas arrestimit të zotit Meta dhe masës së zonjës kryemadhe, ndërkohë që ai harron penalizimin e dy deputetëve të tij, zotin Qyrbja që tashmë është I mbajtur dhe zotit Ndreca, I cili pritet marri, do më thënë të ketë përbalin me... është marri pandehur, po. është marri pandehur. Dhe...